Proszę, dziękuję. Rënësiqe edhe njerë zhjetët kanë qenë matë mirat mëshme, bajtja zhjetët në Kosovë, mos harrojmë këtë fakt. Ne duhet të bëjmë reformë zhjetore, e duhet të shkurtojmë këto kohë të ankeshave. Pra, këto baza ligjore, pra ankesha, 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 e duhet në ndryshuve. Shpesoj që në reformën zhjetore dhe të zhjetët, nuk kam ndonjë koment për cila farti hynë në parlament, për shkak se është vendimi votuesve, pra, kur përmbyllet rezultati zhjetorën respektoj, Aleanca është në opozitë, e kem informu pozicionin tonë me një herë mas zhjetjeve. Nuk kem bo ankesha, s'kem kërku stërzatje të i procesi, jemi për implementim të rezultatit zhjetorë. Pra, një herë është herët me folë për zhjetje të reja, e pra duhet të rrim në pozicionin e implementimit të rezultatit zhjetorë. Pra, kjo është tash. Farendire qëmë. Në qëni nuk ka kuptim me folë për zhjetje tash. Duhet flasim për implementim të rezultatit zgjedhor. Ju dini, zgjedhjet nuk janë një ushtrim aq i thjeshtë dhe aq i lehtë. Duhet jemi të respektueshëm ndaj gjithasaj që ka ndodhur, sovrani është deklaru, duhet flasim për implementim. Nëse dështon implementimi, atëherë kuptohet që do të shkojmë zgjedhje, po tani duhet flasim për implementim. Sa i përket liberalizimit, shiqani, unë e ndëgjaj edhe diplomate, e ndëgjaj edhe zonja Fostolova me deklarimin e shaj, e ndëgjaj gjithë. Unë e di që ka plot skeptik, ndoshta edhe ka të atil që edhe nuk kanë qef me fa liberalizimin, për më sharani që jemi në punë, gjatë ti muaj, gjatë muajt nëntor, e nuk do t'jap detaje tash, do t'jap ma vonë, ne përmbydhim edhe një proces, transition, që me ndohë liberalizimi, me ndohë marë e mendimin këtë vetë. Mundët me imet edhe qeveris tjetër, fa s'ka detë, unë mu i me shkusat e ta marë nesër, o shme rënsi, dhe sa ku jemi të këj liberalizimi, më lejani me ju thonë diçka për këtë mini Shengenin, që po e thojnë, shifni ju pyt për liberalizim vizav, a shifni, edhe nuk pytni, a është mini Shengeni, qka po du me ju thonë me ta? Liberalizimi është proces multilateral, në këtë rast, Kosovë-Evropë. Mini Shengeni është vetëm zgjerim, pra Mini Shengeni, për qëtëm po nafton Vučići, po nafton Edi Rama, edhe Zajevi, është vetëm zgjerim i influences ruse dhe kineze në Balkan. Pra nuk është Mini Shengeni interes i Kosovës, nuk është ashtë i Evropës, ashtë i veneve tona. Rusia dhe Kina janë të instalume në të gjitha aspektet në Beograd, janë në ekonomi, janë siguri, janë politikë. Kër ne bëjmë regullat njajta, me automatizem, kjo influens, e instalume në Belgrad, e Rusis, edhe e Kins, zjerohet në venet tona. A ka interes Kosova, që mu zjerue influensa ruse dhe kineser në Kosovë, ajo influens që është instalume në Belgrad, natyrishtëm që s'ka. Pra, liberalizimi është koncept tjetër, tim tjetër, mini Shengeni ose ajo që ka fundohë, nuk është një interes asë liberalizimit, asë Kosovës, asë proceseve integruse evropiane, ose euroatlantike që ne e më përcaktum, por është proces që ka vetëm një interes, zjerimin e influences ruso-kinezën Balkan, me epicender Beogradin.